Ndërruar teleshikues, kam zotin Ilir Kalemaj, politolog, profesor, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në studio. Kemi pasur një deklarat fort, le temi, nga presidenti Vučić, drejt për drejt, ndaj shefit NATO-s. E vendosim ne se ku e qojmë ushtrin. Pavarësisht se shefi i NATO-s i tha, ka shumë baza që janë në afërsit Kosovës. Shmarveshja Kumanovës, e cila saktëson se sa larg duhet të jenë, ka një shkelje të kësaj marveshje dhe pse kjo deklarat ka qenë fort? Natyrisht që ka një shkelje të marveshjes, natyrisht që Serbia, sipas gjitha burimeve të inteligjencës ndërkombëtare përveç atyre të Kosovës, ka rreth 48 bazat, të cilat janë në afërsi të kufirit me Kosovën, në Serbinë Jugore. Dhe kjo shkelje, jo vetëm me kësaj, por shkelje tre parimeve të cilat burojnë në të drejtën ndërkombëtare që se ndërtojnë sistemi ndërkombëtar që nga traktati i Vestfalisë 1648-s, që është parimi sovranitetit, barazisë së shteteve dhe mos ndërhyrjes. Pra, pavarësisht se Serbia refuzon ta njohë Kosovën si një shtet sovran dhe pavarur, prap ka detyrimet sipas të drejtës ndërkombëtare, duke ju referuar dhe vendimit të Hagës, që ajo të respektoj kufit. Dhe kjo e kufive shkon dhe më parë shkon me Komisionin Badinter, i cili thoshte që në 91-shin që kufit e republikave dhe atyre që ishin kuazi republika si Kosova dhe Vojvodina, duheshin respektuar nga ushtrit respektive, të themi. Kështu që në këtë sens kemi shkelje të drejtës ndërkombëtare, kemi shkelje të parimeve ndërkombëtare, kemi një akt agresioni në kufit e NATO-s, në kufit e jashtëm të NATO-s, sepse pavarësisht se Kosova nuk është pjesë ende as e partneritetit për paqe, aq më pak të NATO-s, mbrohet nga një prezencë e NATO-s e cila garanton kufit e jashtëm të saj dhe e cila shtuar me 1000 vetë shtes personel pas ngjarjes famkeqe inkursionit të Banjskës. Sheh në horizont një mundësi tjetër për tensionimin e situatës dhe pse shton Stoltenberg në Ballkanin Perëndimor? Është kaq i tensionuar Ballkani? Çka tensionimi vjen në nivel retorik nga Vučić për shkak të zgjedhjeve të parakoshme që ai thiri për dhjetor të pas një muaj i bie të jenë. Dhe për këtë arsye, duke qenë se ai është në koalicion dhe me Partinë Radikale të Sheshelit në këto zgjedhje, dhe disa nga bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë, si Nenad Popovic, sidomos Aleksandr Vulin, sot janë non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikërisht për bashkëpunim me një fuqi më linje si Rusia për ta. Në këtë sens, mendoj që ai po synon të maksimizojë votën nacionaliste, të maksimizojë votën populiste, në kuris, natyrisht, zgjidhje sa fat gjatë për mes dialogut me Kosovë. Për para se tishte sulmi terrorist në Banjsk, pra është retorik, nuk ka probleme, tjere tjere, kur pam një grup paramilitar që futet në Banjsk, pra u kalua dhe në akte. Pra mund të ketë akte sërish, destabilizim sërish, përveç retorikës? Ka pasu paralajmërime këto ditë dhe në organit e sigurisë Kosovës, madje dhe Ministri i Brendshëm i Kosovës ka paralajmëruar një gjë të tillë, dhe Ministri i Mbrojtjes Kosovë, por unë nuk besoj që Serbia do të arritë të fitojë gjë nëpërmjet akteve të agresionit të pastë nga forca paramilitare, të cilët natyrisht rrezikojnë jo vetëm veten e tyre në momentin që ato do kapen brenda kufive të Kosovës, por rrezikojnë dhe prestigjin apo të themi statusin e Serbisë aq më tepër në këto negociata, jo vetëm negociatat me Kosovën, por edhe në negociatat që Serbia ka me Bashkimin Evropian. Dhe më gjërë. E them këtë sepse pas ngjarjes së fundit në Banjsk, Serbia mori goxha kritika dhe kritikat që u artikuluan ndaj Serbisë nuk vinin vetëm nga media ndërkombëtare apo nga OJF të ndryshme, por vinin dhe nga burime shtetërore të nivelit më të lartë. Fjala bie në Gjermani, në shefi i Komitetit Politik të Jashtëm në Bundestagu Gjerman artikuloi kritika shumë të forta ndaj presidentit Vučić, madje i shkueti drejt pas drejt dhe në Twitter duke i thënë që çfarë do të thuash tani Aleksandër, pra kush është arsyetimi juaj? Për mos folu pasaj për Alisha Kearns, e cila mban një pozicion të ngjashëm në parlamentin britanik. Është rehabilituar ndopak Serbia nga ajo që ndodhi në Banjsk apo vijon të ketë njëtën peshë të rënë ndërkombëtare që i qëndron mbi supe? Nuk është problemi apo ideja që Serbia është rehabilituar, pra nuk ka folur kush për rehabilitim, po a rinë Serbia të sfumoj në një farë mënyre sulmet e drejt për drejta ndaj saj dhe leadershipit të saj politik për shkak të situatës geopolitike, geostrategike, ku është Europa sot, pra balafaqimi e i luftës Rusi-Ukrainë, po dhe vatrat e tira të krizës, ja u që po ndotë në Lindjen e Mesme,
mes Izraelit dhe Hamasit, apo situatës jo të qartë në Ballkanin Perëndimor, ku dhe presidenti Zelenski së fundi ka paralajmëruar që inkursionet të Rusisë do ta shënjestrojnë këtë rajon, fill pas inkursioneve ruse në Moldavi apo përveç Ukrainës apo në lindjen e mesme. Kështu që në këtë sens mendoj që ka një vetëpërmbajtje të faktorit perëndimor, për mos ta lënë Serbinë që të rishkas akoma më tej dhe më thellë në orbitën ruse. Dhe evidencat për këtë, ne kemi thënë dhe e tjera janë të plota. Por, kjo vetë përmbajtje e perëndimit për balë Serbis, a sjellë ndonjë dëm këte nga krahu i shqiptarve, le të themi, sepse Alisa Kërnës tha po përkëdhelet, dhe shpeshere kemi thënë, një përkëdhelje e Serbis, nuk e di se si përkthehet, le të themi, për faktorin shqiptar. Absolutisht, po, Serbi, dhe në faktu në kam thënë që në fillimet, jo kur lindi kriza e fundit me Serbisë dhe Kosovës për shkak të komunave në veri, pra komunave serbe, dhe të themi tensionit artificial që u krye për shkak të zgjedhjeve aty, por edhe më parë për çështjen e targave të tjera që për mendimin tim ishin çështje periferike. Ajo që un kam pas kritik të hershme ndaj Kurtit dhe që e përsërisë dhe sot, ishte që nuk duhej humbur kohë me çështje periferike, të cilat punonin në favor të Serbisë, e cila vazhdonte fushatën e çnjohjeve, e cila vazhdonte fushatën e bllokimit të Kosovës në institucione ndërkombëtare, e cila vazhdonte fushatën e destabilizimit të Kosovës nga brenda, njëkohësisht me kërcënimin që vinte nga jashtë, pra e rrethuar me baza jo vetëm ushtarake, por edhe spionazhi apo lufte hibride. Kështu që në këtë sens Kosova nuk duhet të ishte peng i këtyre situatave të cilat mund të funksiononin elektoralisht për Kurtin, por nga ana tjetër sillnin një dëm jo të vogël në kohën që humbej, sepse rrethanat gjeopolitike tanishme janë krejtësisht të ndryshme nga ato para 25 vjetëve, të cilat ishin në favor të Kosovës. Dhe koha politike apo koha gjeopolitike në rastin konkret është shumë e rëndësishme për të përcaktuar edhe aksionin politik të një qeveri apo të një vendi të caktuar. Duhet të thënë që Serbia, unë po dëgjova dhe kolegun Spahiu pak më parë, është e vërtet që ka mbajtur deri diku një politik relative autonome, ka shi një pjesë të mirë të vendeve të Europës, të themi. Kjo dhe për shkak të, edhe për merit, të themi, të Vučićit dhe leadershipit politik serb, por edhe për shkak të shfrytëzimit që ata kanë bërë statusit të ish Jugosllavis. Pra kjo nuk është diçka që ka filluar me Vučićin dhe këto dy dekada. Është maksimizuar nga ai, nga ky leadership serb, duke marrë parasysh edhe atë që Horovicet dhe të tjerë autor në shkencat politike, sidomos në fushën e marrëdhënieve ndërnetike, i quajnë ethnical bidding. Pra aty është krijuar një situatë ku kush është më radikal se tjetri, kush është më nacionalist se tjetri, kush është më populist se tjetri. Është regjim autokratik. Absolutisht që është një regjim autokratik, sepse po të shikoni parlamentin, Vučići kontrollon mbi 90% të legjislaturës bashkë me alatët e tij si partinë Dačićit edhe të tjerë. Një vend që pse shkon në zgjedhje atëherë kur kontrollon? Thjesht për aparencë, çfarë ndodh? E para, do të thënë, pra është një situatë, pikërisht është kjo situatë, duke krijuar këtë ethnic outbidding dhe duke i futur nën sqetull radikalët dhe populistët dhe nacionalistët e tjerë, që nga partia radikale Shesheli derta ajo e Dačićit, ai bën të mundur që mos të ketë alternativë politike bindëse ndaj partisë së vetë Vučićit, i cili është në përpjekje për të krijuar një parti të re tani, krahas partisë ekzistuese ku është Vučićević, që është ministri i mbrojtjes, kryetar partie. Pra ata, përveç se pasetet me bashkëpunimin si shtatë Albin Kurti, që kanë me klanin, që ka zëndësua klanin Zemunit, dhe që është pikërish klanin Novisadit në rastin e Vukčićević. Pra aty është kryuar një situatë ku asnjë formacion pro-europianist, pro-NATO, pro-perëndimor të themi, të ketë një sukses politik. Madje edhe kur organizohen koncerte opozitare, kur kemi të bëjmë si ato që ndodhën para disa muajsh, në Serbi këto sfumohen ose nëpërmjet mekanizmit të zgjedhjeve të parakoshme, i cili gjithmonë favorizon partinë në pushtet, ose këto sfumohen me faktin që të themi ata që janë zëra pro-perëndimor janë pakic, e pa përfillshme dhe brenda gjirit opozitar. Pra dhe opozita aty, ai është munduar që ta krijojë në të njëjtën frymë radikale populiste, nacionaliste, dhe në këtë sens ka luksin për të mbijetuar dhe për ta lidhur, për ta përfunduar logjikën. Pra duke pasur këtë situatë brendshme politike, Vučići arrin të artikulojë dhe të flasë anglisht në Brukselin dhe Washingtonin, ka komoditetin të flasë kinesisht me kinën, të flasë natyrisht arabisht me arabët dhe rusisht me rusët. Dhe kjo politikë shumë vektoriale, siç e ka quajtur që para 20 vjetësh Bobo Lo, një shkencëtar politik i cili ka bërë studime të ndërsjellta mes Azisë Qendrore por edhe Ballkanit Perëndimor,
e ka bërë që tjeti sukseshë me këtë politikën e thithjes, përthithjes së fondeve nga Kina, fjala bje, ku ka rreth 13-14 miliarde euro investime, përthithjes ndimave ushtarake, por edhe investime në sektor strategjik si ai gazit i naftës nga Rusia, apo përthithje ndimës ushtarake, gjithashtu edhe nga Izraeli, përveç sistemit antiraketo kineze me radhë. Ka fuqit madhe destabilizuse në Balkan, Serbia? Natyrisht dhe kjo është një pyetje shumë interesante, sepse ne shpesh e ignorojmë këtë, edhe në studime, por edhe në debatet tona televizive, që shtetet e Ballkanit Perëndimor dhe autokratët lokal, sidomos rasti i serbëve dhe Vučićit, e kanë përdorur gjithmonë si një kartë apo si një as në mëng, faktin që ata mund të jenë destabilizues, pra duke qenë destabilizator, ata arrin vetëm duke qëndruar në status quo të përfitojnë koncesione të rëndësishme geopolitike e geostrategjike. Kartë mund përdorim edhe ne. Ai thotë unë destabilizoj Bosnjën, ne themi Maqedoninë. Ai thotë Kosovën, ne themi Malin. Absolutisht. Pra është po e njëjta situatë. E para nuk është eksaktisht e njëjta situatë për faktin sepse varet sa i besueshëm është kërcënimi, sa kredibil është ai, domethënë që është. Por natyrisht është më i besueshëm rastin e Serbisë, është i besueshëm për shkak se Rusia ka nevojë të ketë një front të dytë, të themi në Ballkanin Perëndimor, pas dështimit të frontit dytë në lindjen e mesme, përveç frontit parë që është ai në Ukrainë apo në Moldavi, pra në vendet kufitare me të. Dhe Ballkani Perëndimor njihet si soft underbelly apo ajo pjesa më lehtësishe sulmueshme, se këtu nuk bëhet fjalë vetëm për Vučićin dhe Beogradin, këtu bëhet fjalë që klient të Vučićit, po aq edhe të Putinit në Rusi, është Milorad Dodik, i cili kërcënon çdo ditë më tepër me një suksesion të Bosnjës, ku ata sot kontrollojnë 49% territorin, megjithëse kanë më pak se 35% të popullsisë në Bosnjë Hercegovinë, apo është Malizi, i cili megjithëse ishte vendi i cili ishte më afër. Por zoti Kalemaj, për ta vënë pak pikën mbi Vučićit i thonë që nuk je çun i mirë, le të themi. Por në krahun tjetër i çojnë shumicën e fondeve të BE-s. I thonë që ti nuk je bashkëpunëtor i mirë, por NATO shkon dhe bën servitje, le të themi, me ushtrinë serbe. I thonë që dëgjoj, ti ke shumë marrëdhënie të mira me Putinin, por pavarësisht se nuk ve sanksione gazin dhe naftën e merr me çmim shumë të lirë. I thonë që ke marrëdhënie të mira me Kinën, dhe kjo nuk na pëlqen, ai merr 13-14 miliard dollar nga Kina. Ne konsiderojmë prej 30 vjetësh faktor stabiliteti. Por në krahun tjetër nuk marrim ato fonde që merr Serbia nga Bashkimi Evropian. Ne jemi vend anëtar i NATO-s, dhe gjë shumë e rëndësishme për të ruajtur sigurinë, por në krahun tjetër, si thua, kemi një lloj probleme të rënda politike ku vetë Departamenti i Shtetit na thotë që ju jeni demokraci hibride për të mos thënë diçka tjetër. Si ka mundësi që jetën kaq mbar? Mënyra se si ju e shtruat pyetjen në një farë mënyrë retorike, është e tillë që, por do të them, nuk është eksaktësisht ashtu, pra mënyra se si ju e shtruat është për sa i përket skupit, natyrisht një pyetje, jo, do të them ju shtruat disa pyetje brenda një pyetje. Në fakt nuk janë të gjitha aty të përfshira në mënyrë kaq lineare sa që parashtruat ju. Ti marrim gjërat me radhë. Për sa i përket çështjeve të fondeve, çështjet e fondeve lidhen me dy faktor kryesor. Që është faktori i madhësisë ekonomisë të një shteti dhe natyrisht e dyta aftësisë përfitse teknike që ka i shtet, që Serbia për sa i përket gjithë fondeve që janë në Ballkan Perëndimor gjithmonë ka pasur atë si thua përqendrimin rajonal dhe kjo vjen si rezultati i Jugosllavisë për tradizimin e vetes si shtet suksesor, të njëjtën gjë ka luajtur gjë që s'është vërtet për pejzë vërtetës, dhe me kartën e vendeve të paangazhuara, duke marrë mbështetjen e tyre kundër Kosovës, por lidhet edhe me faktin që Serbia është më përpara se Shqipëria, themi apo Maqedonia e Veriut, se Bosnia, Kosova apo e po, në hapjen çelën e kapitujve të negociatorëve ka çelur rreth 24 kapituj. Është vend që ka kryer luftë në Kroaci, është vend që ka kryer luftë. Absolutisht, absolutisht. Për këtë arsye nuk është Slovenin, pra nuk është vend antar i Bashkimit Evropian, po themi marrim gjëra të ndara. Morëm një çështje, çështjen e fondeve. Unë sapo dash tre arsye pse Serbia përfit më shumë fonde se Shqipëria, se për kësaj më e përgatitur. Ka staf teknik më të mirë. Ka staf teknik më të mirë, ka filluar procesi më herët, ka ecur më shpejt me procesin, pra ka çelur luan politik multivektoriale. Nuk e ka penguar askush Shqipërinë, që Shqipëria mos të bile Shqipëria s'kishte pse të hynte në procesin pikërisht të asociim stabilizimi. Procesi i asociim stabilizimi të shkryua pas luftrave një Jugoslavi për një Jugoslavin. Shqipëria nuk ishte përfshirë një luftat një Jugoslavi. Po pse u fut Shqipëria? Se pati anus horribilis të 1907-ës.
Dhe në 1996 ne ishim në vendet pararoj, jo në ndër vendet, po vendi pararoj i Ballkanit Perëndimor, i tashtu këtu Ballkanit Perëndimor, që fillet pas 2000-shit të quhet i tillë, për të hyrë në Bashkimin Evropian. Pra Shqipëria ka bërë hapa mbas për shkak të mungesës së vullnetit politik për të kryer reforma dhe për shkak të mungesës së stabilitetit politik të brendshëm. Shqipëria nuk ka pasur probleme shtet formimi mi. Jemi vet fajtor. Vet fajtor. Por nuk ka një përkëdhelje të Serbisë, le të themi. Në mënyrë absolute jo, pra se mund të marr një rast shumë më të suksesshëm se Serbia është Estonia, është Lituania, është Letonia. Estonia u zgjua një moment dhe pa që kishte problem atë që quan Klaus Hofe, një profesor i famshëm i sociologjisë, e quan problem të trefisht, pra probleme që kishin këto vende, probleme shtemëtërtimit, demokratizimit dhe konformimit. Shqipëria nuk ka pas probleme konformimit, siç ka pasur shumë të këtyre vendeve. Ato janë shumë shpejt. Kosova, si thua, kryen zgjedhje dhe rezultatet dalin ditën e nesërme, jo si këtu. Ky është një nga parametrat. Po, njëri nga parametrat. Kosova ka parametra demokracie më të mirë se Serbia, le të themi. Kosova ka korrupsion më të ulët. Kosova ka gjithashtu disa nga parametrat. Pse ka masa ndaj Kosovës dhe nuk ka masa ndaj Serbisë? Absolutisht, por nuk kemi në kushtet që Kosova në njëjtën dhe 5 shtetet që janë anëtare të Bashkimit Evropian. Kosova është vend anëtar i NATO-s apo është vend kandidat për të qenë pjesë e Partneritetit për Paqe, dhe këtu po krahasojmë progresin e Serbisë dhe progresin e Kosovës. Nëse do ishte kjo situata, unë mendoj që Kosova do kishte ecur shumë shpejt edhe se Serbia, shumë shpejt edhe se Shqipëria. Dhe Kosova mund të ishte e para në vendet e Ballkanit Perëndimor që do bëj pjesë e Bashkimit Evropian. Problemi që ka Kosova, elefanti në dom, është 5 vende që refuzojnë. Dhe kjo ishte edhe një nga arsyet pse u vonua dhe liberalizimi i vizave. Profesor, si e pe që nuk erdhi Kurti tek samiti i tretë i diasporës? Por ndoshta ka perceptuar që kjo është një diçka për post simbolike, është edhe një me pak produkt, një akt me pak produkt, i cili është më tepër për efekte elektorale propagandistike të zotit Rama, se sa ka pasur do një produkt nga ato dy samitet e mbashme të cilat janë zhvilluar në Tiranë. A ka rëndësi simbolike samiti i diasporës, e tregon Tiranën, le të themi, e bën qendër të zhvillimeve rajonale, apo ka diçka mbrapa perdes? Po nuk mendoj se kjo bëhet në funksion të Tiranës për të treguar dhe më të Brukselit në një farë mënyre, që ne jemi faktor... Jo, qendër rajonale e shqiptarve. Unë dëgjova deklaratën e Alia Ahmetit, i cili ishte entuziazm për shtetës dhe tha ne nuk kemi pas, po ne jemi në kraun tuaj, për Tiranë dhe për Edi Ramën. Natyrisht që fakti që Tirana është vendi am, fakti që Shqipëria është vendi am, fakti që Shqipëria është vendi me numrin më të madh të shqiptarëve në rajon, luan një rol jo të vogël në mbështetjen e shqiptarëve jo vetëm në Kosovë dhe për shkak të statusit aktual që ata kanë, jo vetëm në Maqedoninë e Veriut ku shqiptarët nuk janë minoritet etnik, por janë popullsisht shtetformuese, e cila përmbaret 35% të popullatës përgjithshme atje, por edhe për përfaqësim për shqiptarët e Malit të Zi, që janë diku te 4.5% e popullatës atje dhe tashmë kanë një nga përfaqësimet më të larta politike që kanë pasur në historinë e tyre, por edhe për shqiptarët e jugut të Serbisë, për shkak se cilët janë ndjerë të diskriminuar për një kohë shumë të gjatë. Pra në kushte teorike dhe në kushte të një normaliteti politik, natyrisht Tirana do ishte në vijën e parë, të themi, të përfaqësimit të drejtave të shqiptarëve në rajon. Po në kushtet ku jemi dhe për shkak të zota banalizoj të them mungesës së kimisë mes Ramës dhe Kurtit, se nuk është thjesht mungesë kimie, apo mungesë të qenit në një familje ideologjike, sa ta nuk i ndan ideologjia me njëri tjetrin, nuk i ndan as mosha, nuk i ndan as për të ardhmen e kombit, për të ardhmen e bashkimit kombëtar. Nuk i ndan as idet për të ardhmen e kombit. Në mënyrë absolute unë mendoj që jo, nuk është kjo çështja, i ndan natyrisht ambicia e tyre, dhe ambicia e tyre për të qenë faktor për të negociuar emër të shqiptarëve në rajon me faktorin ndërkombëtar, sidomos nga anën e Shqipërisë. Para se të kalojmë reklama, një pyetje të shkurt. Ky Ballkani i hapur në gjykimin tuaj, duke marrë gjithë këto deklaratat e përkëdhelje Serbisë, mos ndoshta ishte një kusht i ndërkombëtarëve miqësor me Vučićin? Çështja e Ballkanit të hapur ne kemi folur dhe kemi trajtuar shumë gjatë, domethënë unë nuk dua të marr shumë kohë. Prandaj po them shumë kur, domethënë është një lloj urdhri, po e them në thonjza ndërkombëtar. Jo, nuk besoj asnjë teori konspirative në lidhje me këtë, pavarësisht se pati një farë mbështetje në momentin e caktuar. Unë mendoj ajo që pak a shumë u tha dhe nga ata që iniciuan, që ishte një për mendimin tim, pavarësisht se atributi kryesor i Ramës origjinoi nga Beogradi,
sepse kanë pasur disa projekte të tjera të mëparshme si Unioni Ballkanike të tjerë, të cilat janë artikuluar në aktorë të ndryshëm, shumë Unioni Ballkanike Igor Luksic, i cili ishte ministri i jashtëm i Malitzi më parë, dhe kjo ishte në vazhdim e tyre, pra në vazhdim e idesë së Schengenit Ballkanik, që artikulonte Dačići, në vazhdim e gjitha këtyre, dhe kritikët thanë që kjo mund të jetë një mini Jugosllavi apo një Jugosllavi e re. Kritikët gjithashtu thanë që s'ka mundësi që Serbia dhe të kërkojë integrim në Bashkimin Evropian, po dhe nga ana tjetër të kërkojë integrim në Unionin Euroaziatik. E të tjera, të gjitha ato kritika që ne kemi thënë, dhe nuk pati do një val të madhe entuziazmi pavarësisht mbylljeorit të zotit Rama. Dhe e treta dhe më e rëndësishmja, ky doli si mekanizëm për të dhënë nxitje apo shtys të mëtejshëm në moment që nuk pati atë ritëm procesit Berlinit. Pse duhet një mekanizëm i këtyre vendeve, të cilat synojnë të integrohen me Bashkimin Evropian dhe brenda vetit? Pse duhet një mekanizëm ku ne kemi 77 traktate rajonale, ku tregtia e këtyre vendeve përfshi Serbisë vet, orientohet drejt Bashkimit Evropian, partneri më i madh tregtar i Serbisë është Gjermania me 13% e importeve dhe eksporteve. Pse duhet një mekanizëm i cili nuk kishte as sekretariat, i cili nuk kishte as financim, i cili nuk kishte as dakordsinë e 3 nga 6 vendeve të Bashkimit Evropian, të Ballkanit Perëndimor, për të zvendosur procesin e Berlinit. Në momentin që procesi i Berlinit u riaktivizua, falë leadershipit të kancelarit Scholz, në atë moment u pa që kjo ishte e tepërt, edhe natyrisht dhe amerikanët. Profesor, për të ndalur tek zhvillimet në vend, zjarr në kuvend, tymuse në kuvend, karrige të grumbulluara, nuk kalon projekt buxheti kaloi faktikisht. A ngjisin apo nuk ngjisin kauzat e opozitës? Ç'është ky aksion opozitar? Çfarë po ndodh? Pyetja është shumë e drejtë në fakt dhe po të pyesje njërin kamp, qoftë majoranca, qoftë opozita, apo dhe qoftë brenda opozitës njërin apo tjetrin kamp, përgjigjja që ata japin është gjithmonë e njëanshme. Pra gjithmonë faji jepet Palestina. Në fakt, përgjigja nuk është e tillë dhe nuk është e tillë besoj për shumicën e shqiptarëve që nuk janë militantë të thekur të njërit apo tjetrës partie. Natyrisht që kemi një super majorancë e cila po sillet në mënyrë super arrogante, duke i hequr çdo lloj mjeti në dispozicion jo vetëm bashkëpunimi dhe konstruktivizmi, por edhe komunikimi i opozitës. Pra në momentin që ti opozita nuk e lejon, ajo opozitë që është, me ato probleme që ka, me ato kosure që ka, pra ajo opozitë që përfaqësohet nga të paktën 43 deputetë, të cilët kanë dhënë zgjedhje 25 prillit, të cilët deklarojnë që janë në një grup parlamentar, uajë apo nuk uajë ti këtë. Po vjen argumenti, kanë një nomrata në krye. Vlen kjo argument? Jo, s'vlen fare se s'ka lidhje me situatën aktuale, pra nuk ka lidhje me këtë që unë isa tem, pra nuk ka lidhje me moslejimin të interpelancës, nuk ka lidhje me mungesën e emocionit debatit, me debat, nuk ka lidhje me atë që kryeministri Rama thotë unë refuzoj të shkoj, nuk ka lidhje me blokimin e 8 komisioneve hetimore pa lejuar asnjë prej tyre, ndërkohë që Kushtetuta e thotë shumë qartë që 35 deputet mund të mbledhin një komision hetimor për çfarë do lloj objekti që ato të kenë dëshirë. Dhe në fund të ditës, ja u mblodh ky komision hetimor, ta zëm se majoranca do lejonte 4 prej 8 prej tyre, që shumë prej atyre kanë objekt shumë specifik dhe i plotësojnë të gjitha kushtet edhe prerogativat kushtetuese. Çfarë do pësonte majoranca nga kjo? Në momentin që majoranca prapë do kishte shumicën e këtyre komisioneve, në momentin që prapë duke pasur shumicën do dilte me raportin e shumicës pas këtyre komisioneve hetimore. Në momentin që komisionet hetimore nuk çojnë njërin burg, sepse nuk zvendësojnë SPAK-un apo GKK-un. Pra atëherë pse i friksohet, majoranca? Ajo që unë mendoj që majoranca i friksohet është për shkak se dhe ai komisioni incineratorëve, me gjithë problemet që ai pati, me gjithë mungesën e dakordsisë mes PD-ve, të themi, gjë që pa mundsoi të dalin në një raporti të përbashkët. Prap, zori disa lakra sheshit, të cilat u përdorën mandete nga SPAK-u rreth 50 prej atyre fletëve në funksion të procedimeve penale. Dhe vetë kreu i SPAK-u në fakt, së fundi tha që ato nuk e pengojnë aktivitetin e SPAK-u, pra nuk ndërhyjnë në çështje drejtësisë. Dhe majoranca ka ndryshuar historinë 3-4 herë. Ka thënë në fillim se ne kemi një ligj të projekt ligj të ri për komisionet hetimore. Gjë që është absurde, se ti do operosh me ligjin e vjetër sa të kesh ligjin e ri. E dyta, ky projekt ligj i ri është propozuar po nga opozita. Pastaj ndryshuan dhe tha nuk kanë objekt. Si s'kan objekt, ai kërkon objekt më të pasur se kjo që investime strategjike apo çartrat e kryeministrit që kanë shpenzuar 20 milionë euro, unë nuk di se si mund të ketë, domethënë, apo për koncesionet në shëndetësi, një prej cilëve ai sterilizimi tash është kanë gërt ligjor apo arrogant nga pra kjo është një anë e medaljes. Pastaj vim te ana tjetër e medaljes. A është kjo rruga e duhur që për një opozitë që të erdhi tymuse, ndoshta aksidentalisht ato të marri dhe flak aty, apo të kthejnë karikat për mbyus, të intimidojnë deputetë të majorancës, natyrisht që nuk është rruga ideale dhe këtë nuk e themi unë apo
apo ti, por edhe në sondazhet opinionit publik, ka dalë qarta se që qytetarët nuk e preferojnë këtë lloj kthimi mbrapa në kohë, të themi, në nivellet e parapolitikës, gjus të dhunshme, akteve jo normale të një funksionaliteti të një vendi që synon të jetë antar i Bashkimit Evropian. Ikën opozita nga parlamenti, fajnë ka opozita. Opozita futet në parlament dhe thot nuk duat ikin nga parlamenti, fajnë ka opozita. Jo, nuk thash këtë. Jo, duat ndalim të kjo pikë, do më thënë. Edhe kur thot që ne duam me çdo kusht komision hetimor, pra del shkon pak fajt e opozita, nuk di ta kërkoj atë që do, çfarë ka ndodhur? Edhe një herë, do më thënë, unë sapo thash që janë bllokuar të gjithë mekanizmat e një funksionaliteti normal të opozitës nga majoranca. Një majorancë e cila megjithëse denigron, e tallë, e poshtëron këtë opozitë, thotë që ju jeni të përçar, ju jeni 3PD, ju nuk jeni në gjendje të përfaqësoni zërin qytetar, megjithëse deklaron që ka mundur thellë 54 në 61 bashki etj. Prap nuk kënaqet me kaq, por i heq çdo lloj atributi të një funksionaliteti normal kësaj opozite. Natyrisht e ballafaquar me këto kushte, kjo opozitë nuk mund të operojë si në Danimark, sepse normalisht kjo është situata. Por, thash, dhe njerë, duhet jetë kreative opozita në rrugët dhe mekanizmat dhe format që ajo gjenë. Nuk është në një kreativitet shumë i madhë që ti të kalosh në këto akte, të cilat faktorizojnë jo elementet opozitar, të cilat normalisht duheshin faktorizuar përmes komisionet timore tjere, përmes debatit, përmes logikës, përmes fakteve, përmes studimit, përmes asaj që njëtë si kërkim, dhe natyrisht që është detyre parlamentarit për të propozuar dhe mbrojtur ligje dhe amendamentet saktuara, por dalin dhe promovojnë ata që janë kaubojsa, që janë të fort, që din të shkullin gjaketë më shumë, pra ata personajet të cilat zhvelur, jo populli opozitar, por mendoj gjithë pjesa tjetër e popullatës, përfshirë pjesën gri, dhe e cila kërkon një alternativë ndryshe. Kush është alternativa ndryshe? Për çdo akt kundestimi, ne kërkojmë një propozim. Për çdo akt i cili presupozon që kjo është një majorancë arrogante, ti duhet të kundërvësh një opozit normale, europiane, perëndimore, e cila ka artikulon që ndërmjet saktuara. Shumë e drejtë. Në kraun tjetër, kur opozita kërkon komisionet i morë, majoranca i thonë jo, ambasadat nuk reagojnë. Kur opozita thotë që unë blokoj parlamentin, ambasadat thonë ka dhunë, nuk duhet dhunë, situatet tensionuar. Si e shek? Po jo domosdoshmërisht, nuk pash dhe një kritik shumë të madhe nga ambasadave për këtë gjë. Ato shprehën shqetësim, që ishte krejtësisht normal për defunksionalizimin, siç e quajnë ata të parlamentit, që ishte e barazbleshme mes akteve të majorancës dhe atyre të opozitës, por disa prej tyre shprehën ambasadori gjerman Fjala Bie e tjerë, kanë shprehur shqetësim për këtë bllokim në fakt që i ka bërë majoranca të mekanizmave normal, institucional, brënda parlamentit. Pra nuk është se ka qene një anshme, apo kritike ka që e fort nda e opozitës. Natyrisht, ajo që është elefantin dom, që nësë mund të apshejmë, dhe asin nga opozita nuk mund të apshejmë gjithashtu, është roli dhe fakti i Sari Berishës, i kryetari i Partisë Demokratike, kryetari i opozitës, pavarësisht e një apo nuk e një kryetari i grupit parlamentar të partisë të ti si kryetar të partisë, e kjo është handikapi pastaj më i madhë, për mos folu pastaj për pjesën e zotit Basha, dhe kjo është një qërsokak që e ka futur vetëm opozita për interes të njërit apo tjetrit në leadershipin e pjesëve fraksioneve të ndryshme opozitare. Besoj që njerëzit janë mjaftueshëm të maturuar pas 33 vjetësh që ta kuptojnë që ky nuk është një debat principal dhe moral. Njerëzit e kuptojnë që kjo është një super majorancë e korruptuar, që është një majorancë e konsumuar, që është një majorancë që operon në kushtet e një republike skandalesh ku kemi nga një skandal çdo ditë dhe që shumë skandalin paraardhës, por gjithashtu njerëzit kuptojnë që kjo opozitë nuk është gati për të ardhur në pushtet. Sepse kjo është pikë së pari e përçarje mes vetes, dhe përçarja nuk ka ardhur si rezultat i parimeve apo i çështjeve parimore, po ka ardhur si rezultat i çështjeve të mbijetesës politike të njërit apo tjetrit. Në gjithë këtë problematik në kuvend, ç'po bën zoti Basha? Po zoti Basha deri diku është komfort, mendoj, në pozicionin e tij për momentin, sepse e para ka një grup të vogël, po kompakt. Qoftë përsa i përket grupit të tij parlamentar, diku te 10 deputet, plus minus 1,
Dhe po ata janë besnik të Zotit Basha. E njëta gjë me kryesinë e Zotit Basha, e njëta gjë me Këshillin Kombëtar dhe vetë Zotit Basha apo enturazhi i tij pretendojnë që kanë qenë janë vetëm 25.000 anëtar, nga të cilët vetëm 16.000 kanë marrë pjesë në zgjedhjet e fundit. Pra ky është pretendimi i tyre vet. Domethënë pretendim të cilin ne gjithsesi mund ta marrim me rezerva, por që bëhet fjalë për një numër shumë të kufizuar anëtarësh. Dhe bet fjalë për një zgjedhje fundit ku ata mblodhën së bashku 105.000 vota, si sigël apo si kontinuitet. Pra, duke u bazuar në këto shifra, ajo që ne nxjerrim si konkluzion është që kjo është partia e tretë sot në Shqipëri. Pra, pas Partisë Socialiste dhe pas Partisë Rithemelim, Rithemelim plus Parti Liria apo vetëm Rithemelim, formacioni i tretë politik sot në Shqipëri është partia e Zotit Basha. Mendoj që Zoti Basha do të tri partia e tretë mendon apo do që të rritet. Pikërisht, duke bazuar në trajektorin politike të Zotit Basha, duke bazuar në atë që ai ka synuar, atë që ai ka arritur etj etj, mendoj që ai është rehat me këtë pozicionin e numrit 3. Është rehat sepse nga njëra anë ai josh inkurajon dhe shpëndan mesazhin te mbështetësit e vet, që e ardhmja ai takon atij, si rezultati mos konsumit, moshës, faktit që do ketë mbështetje ndërkombëtare, ka mbështetje ndërkombëtare dhe do ketë akoma më të madhe në muajt dhe në vitet në vijim, faktit që pala tjetër varet në mosha biologjike dhe energjia e Zotit Berisha për ta mbajtur bashk, faktit që ndoshta do hyjnë në koalicion ose do detyrojnë ndërkombëtarët Zotin Rama ose të tërhiqet favor Zotit Basha, një qeveri e koalicioni ose do bashkëqeverisim me të. Pra, kështu që në këtë sens dhe propozon si në kushtet të një normaliteti, në fakt normaliteti aty s'ka, amendamente për buxhetin, për shembull, duke thënë që këto nuk kemi dakord me aktet e dhunës, apo propozon vetingun në politikë apo ka problem për shembull që maçoranca nuk e lejon opozitën për komisione hetimore, nuk sheh një lloj problematike. Do duhet thënë që këto komisione hetimore nuk janë kërkuar nga grupi i Bashës, ndërkohë grupi i Bashës sot me drejtë ne kemi kërkuar thotë gjëra tjera, kemi kërkuar vetingun në politikë. Po të dy palët piktakojnë në një, ose më sakt ndajnë në një komponent, që është komponenti i Komisionit të Reformës Zgjedhore. Jo vetëm për shkak se mund të keni ide të ndryshme se si duhet bërë kjo reformë zgjedhore, por edhe për shkakun se kush do jetë përfaqësuesi në Komision Zgjedhor. Në gjykimin tuaj, lufta e brendshme e fuqizon apo e dobëson PD-n, opozitën? Unë kam thënë që në fillim dhe i qëndroj asaj që para 2 vjetë gjysmë që në qoftë se këta do ishin ndarë herët, pavarësisht se si do ndaheshin balancat mes tyre, pra Basha Berisha, fundit mëshëm do evitonte të merrin pafund, pra do bënte të mundur që këta të bashkëpunonin duke filluar nga zgjedhjet lokale ose minimalisht nga zgjedhjet parlamentare të ardhshme. Pra mjaftueshëm ujë do kishte rrjedhur në Nur për t'i lejuar këta të bashkëpunonin në një aleancë politike apo koalicion para zgjedhor. Sa më shumë zgjat konflikti për Vulën, sa më shumë zgjat konflikti për Selin, për financat, për legitimitetin dhe për votat, aq më komode është majoranca.